filloi të përhapej në atë kohë, sepse është e njoftun që gjakmarrja në sistemet edhe në situatat ku shteti nuk funksionon, shteti ligjor nuk funksionon, ose ku pushteti i huaj funksionon, me po pushteti i huaj ishte plotësisht në atë kohë pushteti i Jugosllavisë, Serbisë, ishte i orientuar që të shtyp lëvizjet kombëtare, lëvizjet popullore. Ndërsa me një farë mënyrë qoftë direkte, po mbas shumë të mënyrë indirekte, vetëm sa i stimulonte vrasjet. Edhe sikur gjakmarrja filloi në vitet e 90-ta të merr hov. Aty ishte momenti që të ndërhyjnë, edhe kush ndërhyni? Ndërhyni mas pari rinia. Ishte rinia ajo, ishte rinia e Pejës. Ishte ajo energjia rinore që... Pikrisht, ishte Hava Shala, Myrvete Dreshaj, me grupin e Pejës, Silt, e panë që nuk shkohet ashtu, dhe e kishin një vizion. Vizioni i tyre ishte që ti thuhet mjaft gjakmarrjes. Sepse në media, thëshin media serbe që shqiptarët po e vrajnë një tjetrin, sepse janë të egër, janë njerëz me bisht, dhe nas po bojmë asgja terror, shka ata njëri tjetrit i bojnë terror. Këtu ishte logjika e këtyre dy grave, që mas pari të këto dy gratë në kokat dhe në zemrat e këtyre dy grave, dy vajzave të reja, se po thom gra, atëherë ishin vajzat të reja, lindi ideja. Ato ju drejtun mas pari profesor Qosjes. Mirë po profesor Qosja i drejton të profesor Anton Qeta, sepse thot njeriu më i duhur është profesor Antoni, sepse ai e nje folklorin, e ka studiu, e nje folklorin, dhe ai do t'ju ndihmon. Ja, kjo ishte ideja e pajtimit qaqeve.